Se për këtë çmimeve. Për borshin dhe çmimin e borshit. Sipas ulet në e gjithë vija bregdetare e borshit në maj qershor është 20 euro. Dhe në korrik kurs, pra në fluks shkojmë deri në sa është maksimumi? Jo, është relative, jo e gjithë, jo e gjithë. Ka disa unë dua ta jap shpin 500, ja 500, çrëndsi ka. Po mesatarisht mund të gjesh me 20 në maj qershor, mund të gjesh me 40 në korrik, me 50 55 në gusht, edhe me 20 prapë nga shtatori e mrapa. Që ko moti në shtator, në tetor dhe në nëntor, mendoj unë është shumë e mirë. Dhe nëntori është më i mirë në plazh për plazh sesa gushti që janë vënë gjithë çezllonet atje, gjithë me njëri tjetrin që janë një kalamar atje në fund, edhe kur është tëndi, ua që janë i shkretë, kupton? Kurse kur është i botës, ta e qtrur një kalamar atje, një budallaq vërtet atje, një tjetër ande një, dhe është ndryshe gushti nga nëntori, është e vërtet apo jo? Se kur ka kalamar jo, është normale, kurse nëse ka një çështje gushti ka më shumë. Nëse e shtrojmë kështu si thoni juve, domethënë që në maj qershor ka një çmim, në korrik është krejt normale, në gjithë botën funksionon kështu, që muajt e fillimit të sezonit dhe të fundit të sezonit, çmimet janë më të lira. Po, për kurbën isha dakord, dhe... por për vlerën, më dukon pak, nuk e di. Jo, atëherë, varet çdo pagesë që ti bën, varet nga struktura akomoduese që ti do të zgjedhësh. Është shumë e rëndësishme që neve sot në Shqipëri, më në fund, po kemi një ndarje të strukturave akomoduese. Çka do të thotë? Që ka vend edhe për atë turistin që do të paguaj pak para dhe paguaj 20 euro në një shtëpi, në një fshat i cili e ka për, në fshat Buzdetit, në këto fshatra turistike le të themi, që e ka përshtatur shtëpinë vet dhe ka bërë edhe 2-3 dhoma ose 5 dhoma për turistët, dhe ka vend edhe për atë turistin i cili do ato hotelin që të jetë i standardizuar, që të ketë që të jetë në vijën e parë të detit, që të ketë shezlonin, që të ketë një shërbim le të themi, të kualifikuar të hotelerisë, kështu që më në fund në Shqipëri ka vend për të gjithë. Pastaj i takon turistit se çfarë do zgjedhi dhe se si e do ai që ta bëj pushimin e vet. Patjetër që maji dhe qershori në Shqipëri, jo vetëm në borsh, por duke marrë nga veriu i Shqipërisë, sepse ka një gabim që neve themi vera dhe vera është vetëm via bregdetare. Jo, pushimet në verë bëhen shumë të bukura dhe ka një numër shumë të madh turistësh, kryesisht të huaj, të cilët zgjidhin veriun për të pushuar. Kështu që edhe në veri, çmimet kanë po këtë lloj kurbe, domethënë që në majën e qershor ti mund të gjesh për bujtina çmime goxha të lira me 20-30 euro, ku këtë përfshirë edhe mëngjesin. Sigurisht që kur kërkesa është më e lartë në korrik edhe në gusht, çmimet psojnë një lloj rritje. Patjetër, duhet të normalizojmë edhe pushimet. Kjo lloj rritje është shumë e pranueshme, sepse kështu funksionon në çdo vend të botës i cili ka një kulturë turistike shumë më të madhe se sa ne, që vitet e fundit, le të themi, jemi futur në të rrjedhën e turizmit, të cilin po përpiqemi ta standardizojmë. Po, kemi dëgjuar shpesh që ankohen shqiptarët që thonë janë pushimet na shkojnë shumë në fund të muajit apo në fund të dy javave që sa kanë programuar për të pushuar, sidomos për jugun. Le themi, aty njihet si vendi i kripur sa i përket pushimeve. Është vërtet Alberta, mund të bëhet pushime të mira me pak kosto, po e quaj? Atëherë, duhet të kuptojmë një gjë. Mirë dhe lirë nuk ekziston. Nuk ekziston. Jo vetëm në turizëm, nuk ekziston. Nuk mund të thuash një veshje unë e bleva mirë dhe lirë. Nuk mund të thuash ngra në një restorant mirë dhe lirë. Domethënë, do themi që për çmimin që paguan, ti je i kënaqur. Le të normalizojmë këtë mirë. Mirë dhe lirë është kur ti paguan dhe merr atë çfarë ti paguan. E justifikojnë të gjithë. Atëherë, tash të nisem një çik te kjo e jugut. Jugu nisë që nga Vlora edhe përfundon në ishullin Tongo. Në gjithë këtë vitë gjatë bregdetare, ka pa fund vënde që janë shumë normale dhe me çmime shumë normale. Tani, në qofë se ti do të shkosh në jug, në vëndet më ekskluzive të jugut, atëherë do paguash, sepse jo çdo francez shkon dhe pushon në Saint-Tropez. Sepse nuk mundet, sepse Saint-Tropez është një vënd që ka një standard të caktuar dhe ti për të shkuar aty, duke qenë që është vend ekskluziv i Francës, ti do paguash. Jo të gjithë grekët shkojnë në Mykonos, sepse nuk shkojnë. Për vend, për destinacionin, po të flasë pak për detin, atje mund të shkojnë? Po pra për detin, po them edhe unë, detin, njësoj si që është në një vend X, që e mendojnë që mund të jetë shumë i shtrenjtë, por nuk është shumë i shtrenjtë për atë që ai ofron, është i njëjti det, është deti jon.
në ku ti mund të shkosh në Borsh, ku ti mund të shkosh në Lukov, ku ti mund të shkosh në Bunet, ku ti shkon në Qeparo, që është bërë edhe një shëtitore shumë e bukur, që në dark mund të nxjerrësh fëmijët për një xhiro që ka dhe atraksione rreth shëtitores, kështu që cili është jugu i shtrenjt? Po në qoftë se ti do të shkruaj ata personazhet që duan një vend që të bësh check-in, atëherë për atë check-in, sepse ti do të dukesh bukur në Instagram, për atë do paguash. Ky është dakord, kjo është ndarja që du edhe që ne tani po themi pushuese, ti themi ti që nuk e para, shko në Qeparo, shko në Borsh, jam dakord për hotelin, për vendin, por për detin kjo pastaj më duket pa. Në detin mund të shkosh ku të duash. Atëherë të drejtë, vetëm një sekond. Unë flas me kompetencë dhe ti nuk duhet të paguash. Atëherë të them unë mund të flas me kompetencë për palasën. Ne kemi 6 vjet që jemi të stacionuar aty, që kemi një qendër sportive në palas, dhe në palas mund të them që 30% e vijës bregdetare është për plazh publik, që do të thotë aty ku kam unë plazhin tim, në të dyja anët e plazhit, se cili mund të vijë të vëri çadrën e vetë. Dhe nuk paguan asnjë. Njëta gjë ndodhet edhe në dërmi për shembull. Po ashtu është një hapësirë dedikuar. Është shumë i gjeshur. Është i gjeshur, por ka deri në 10 kilometra sa gjeshur është në Borsh. Që nga Qeparoj deri në Bunet. Po nuk dëshiron më ju. Ata mund të bëjmë një prolegaritë nëse nisim. Nuk dëshiron, se duhet më ditë. Aty përpara, un po të them, përpara strukturës time, un fix përpara që ke rreshtimi parë çadrave, të vihet një çadër sigurisht që nuk mund të lëj njerëj, sepse un paguaj shumë para në bashkinë e Imarës për atë zonë që kam përshtypur me çadrën time, çadrën e strukturës që un administroj, mund të vihet secili të vëri çadrën e vet dhe nuk paguan asnjë para. Kam përshtypën një ditë vetë, si do ta sigurojnë tonë të plazhit aty ku je, është një strukturë tjetër, një objekt tjetër, le të themi që ka të zakuar. Jo, atëherë un po të them një gjë. Është një lloj problemi që gjithë ndeshin. Përpara secilës strukturë, përpara secilës strukturë ti sigurisht që nuk mund të vësh sepse struktura paguan. Paguan në shtet para që e ka marr atë pronën për ta administruar gjatë sezonit. Dhe paguan, më beso, shteti shqiptar i paguan shumë para për ato hapësirë. Edhe ato lek vend për të bërë rrugë Borshit. Por, një dismeje dhe ati tjetrit, Julit edhe ati zotris, ati që por i ke kamera, në të gjitha këto hapësirat, se cili mund të vëri çadrën e vetë, pa tjetër, pa para. Në 6 km ka Borshit një mundjet maksimum me lek. 100% që është palasa, 30% është plazh publik. 30%. 90 në Borsh. Plazh publik. 90 thot Juli është në Borsh. Po hiç shkam në atë. Duhet të kumaron asfalt. Për cilën përmendur se shiko, subjekte private le të themi kanë investuar dhe kanë mbajtur. Jo, jo, e marr me qira. Paguaj para në shtet për hapësirën time.